Jo, përshëndit i Shqipe dhe mirësërdhë të një videore për gemi. Mirësërdhë i Shqipe të epizodiri i lojës God of War. Mirësërdhë i Shqipe të epizodiri e dini gjithë ku kena mbe, që e kena lujt epizodin e kalume. Kush se ka po, gjithë mund pëmpjen me thonë gjithë do video gjithë kush se ka po. Për nështë ta montar s'kam nevoj me thonë se ju vetë e dini. Kur më sajnë të videoja e 4-t, pa shku të e para, kjo dihet normal, nuk mund është pi shkollës të parë me shku, po, ne, s'ka lidhe që do s'pat kur gjo, mirë, po do të mi shiku për me desve qa pëndodh, shu që shqipe e dini qa ka ndodh, kena shku të drita e Alhajmit, dhe me thonë, ne ka thonë Bifrostin, dhe me thonë, e vojza, vish pak se ja ku marrua e mërin për qasoj, alo, se ja ku mësu, ne ka thonë shqipe Bifrostin, tani kena shku të drita e Alhajmit, kena i mrena, edhe djoli tem, gjashtu e kena bo këtë shigjetën tash me dritë që me mujtë me gjytë kësi shigjeta, Alhajmit. Dritës t'alë fajmi, dhe me thonë që i bënë me dritë. Që që tash, na shqipe si gjithë e dini se ku e kena qëllimin tonë është me shku të kodra. Kjo është në këtë lujë në dijet. Falni, dhe me thonë tash kena me shku. Dhe me thonë djallë, vesh paka, kena me shku me anija, po kena me shku në kom. Me anijin fakt kemi. Jo, me anijin fakt kemi. O, blit kujtet, blit kujtet. Mune shumë i du blit kujtet. O, nuk tash me rrugë, be. Nese, okej. Ajde Atreus me mu. Edhe po shkojnë atash, Atreusi shqipe i ka dhe ata qenë, që shqipe këmë thonë që i lëshën pi të shqipeta, i lëshën qenë të atin. Father, I have a confession to you. I have a confession to make. All those voices in my head, well, this wasn't the first time. Back when we met Brock, his animal warned me about something hiding in the trees. That's why she didn't want to cross. She told you. Well, I could just feel what she was feeling, what she was afraid of. It happens again. You tell me. Understand? Ok, shqipe, këti djallë shqipe jenë t'i bo alo që ata zonat në krye. Edhe po thët, ta e ura aty ku kaj broki ma atë kafshën e vetë, kafshën të të keme kalu urën, sepse ta e male që aty ka qenë diçka që nuk është po me sy, mirë po e ka një prezencen. E po më thët, më duku se qa jo është edhe mund që po dënë me më frisu e që shtu diçka. Vetëm pak, se këtu më duku të ka që ta, vesh pak, a on vesh një a? Aha, okej, vesh një. Për me mujt qestin me hopë. Okej, I like chest. I like chest so much. Vazhdojna me djallin, let's go. Let's go, bidi boy, bidi, bidi, bidi boy. Mirë. Atëher. Kena ardhë me një vend. Që shumë qetë është vend. Vesh paka, kam në shka këtu pare. Okej, s'kam kësi për skill. Që të më kërë të shka e ri. Vesh pak, që tojnë kam, jo këtojnë kam. Ama sockets. Oooo, kena dishka këtu mëre. Dhe me thonë, my fort on është që kja e para. Runic ose vitality. Pjashtojna vitalityt ma mirë. Vitality është zemra, ju këmë thonë. Që tonë, dhe me thonë, okej. Tani këtu a kena dishka këtu sockets, e kena. Veshpak, mos ka dishka ma të fort. Veshpak, mos ka dishka ma të fort që kja. Minus 3% runiki. Oke, një në ka orë dhe i re, Symbol of Shadows, apëshe, s'ka kur gjonë, dhe me thonë, unë e qitonë e ka ma, Symbol of Truth, edhe pjallojnë e qitonë. Po shkojnë atasht e kja, edhe këtu e kjenë atasht e më shkodishka ma të fort për këto. Minus 3% cooldown, që qaj e neve cooldown i shumë në vynë, kështë që s'pengu si hiq. E, të kjo djali s'ka, mirë. Këtu e kjena vitality, të skillat, o, shumë, shumë a thonë është, se në mujna me hopship e kur gjonë. Sepse na vynë shumë XP-jave. Ok, mirë, atër shqipe pese që rrugës i gjojnë atin. Sepse për momentin nuk kemi. Ose mujna najsen të bruki. Vesh pa kumë be bruki, se kumë po be shqipe adin pi moti. E kumë po vlojnë e vetë, amo këto se kumë po brukin. Ku është kjo, mëse ka mytë nëjku, shishalla ju. Shishalla ju se për brukin unë e bëjt qmës. What now? We have the light. Okej. Midgard. Po shkojna në Midgard, shqipe tash. E kena të Bifrosting, kështu që me ndimën e asaj, shkojna i në për realma të ndryshme. Midgard is on the center, okej. Drejtët e Midgard. Tash do të me prejt dhej sa të cilët kjo. Wow, shumë e fort që kjo, ha? Okej. The Light of Elfheim. Okej.
Jena këthu shqipe në Midgard, apet jena këthu në Midgard, të aj ven i unë adin. Ku jena konë fillim do këta po. Po mene ka qaja rruga adin, ku është për me dollë të anija jashtë. Do këtë mësë jena këthu, au që tu është broki një me, se jenë dëvenet njejta. Që ku është kjo? Që mërë, jema a bit krisë, se këtë njejta vendet po dukën. We just came back from another realm, and we met your brother. Wait, not that order. Did you let that seed saw put hand to your blade? A ke lënë vllojën tëm po thot me ta prek ty sakicën a? A e di sa e ka up talentin? Try taking me down with him. Ky shipe pe urrej ka vllovin e vet. Did he botch up on a girl? Quite the opposite. Çe. Ndrejsh ma ti që to mu, edhe krye punën tone, pare s'ka se kriz. Hell, even a blind pig farts up a truffle now and again. But you know what really counts? Consistency. And I got that coming out of all of my parts. Wow, okay, Mark of the Dwarves. Ma ka dhon një farë... Një farë senje për me mujt me bo upgrade pas taj. Vesh pa ka mujt tash me bo upgrade apo... Now when you're done gawking, I got a favor to add. What is it? Ajde, ta shtyn që dialogin e shkurt. Mirë. Let's get to it. Ta këshyri, ja ka dishka, vesh pak mu isha me shit dishka që se më vynë. Ja, këta s'mu i me shit. Vesh pak. Nashta mu i mre me shit, pa s'pa mija, pka shumë x-is pe prejke ma mirë. Kjo s'tut me shit. And Kane. Ok, kjo lux na vynë, vetë pak. Ta këshyri, sa kitë se na mu i... Ok, na duhet një Frozen Flame. Frozen Flame shqipe on është një okull. Një flok e okullit. Frozen flame i bir floka, frozen e ngrim. Një flok e ngrim na duhet, oke. What it'll it be, shorty? Këmujna këti djallit që i përmi arrit recharge time për mjë mush... Oke, që ta përmi? Da me thonë ju mushën ma shpejt që gjetat për mjë gjujt, atin. S'kam nevoj shumë e prejt, po ju mushët ma shpejt këti djallit. Që u më vynë që pëse, unë e komandoj këtë djallin për me gjujt që gjeta, nuk i gjujt këj vetë që gjetat. Ka jerë vetë i gjujt, po. A më shumicin e kosë unë i vetë i thëmë, që? A përshë, unë i thëmë mi gjujt a i gjujt, se për nëjshë a i nuk gjujt kur gjojt. Po me nej, ndër rastës gjujt. Ta është qipe që që thash për këthej me apet e uj, që që jo thash, adin? Do you remember the way back to the Black Breath? Aaa, ta është pëkthejnë atë ajo veni, shqipe që s'kena mujt me i aty ta ajo magjia e zez, api kujtuhet. E ta shqipe e këm këtë dritën, e me këtë dritën unë e muja, bën me këshu vesh gjarëp një kënështë. Oh, o, pos ka qupi gjumit, o, pos ka qupi gjumit, o, pos ka qupi gjumit. Ej! Okej. Shqipe pe lojna ratëse, pa shazotet, me bo me afrovesh pa kryt. Vetëm sa një kodër kjo e kish synin o vladin. Vesh sa një kodër synin e kish. A mo shikoni shqipe pi largit sa pi duket synin i vogël. Paramena mu afroafor synin vet po duket sa kreqe gja anija o vlo. Paramena. Qy aja tje, qy. A pet dullën këta farë. Kush pjo, thirë bë juve. Oh! Që mërë këta një safir. Oh! Që mërë ta shko kanë do matë fort pak. Valaj ko kanë bëhë matë forë, qërë sa ka dalë pishka në energjia. Maje, maje. Shqipe ko kanë bëhë matë forë njerëzit. A, zare që është story të shku maj gjatë e normal, këta forcuan pak. Ka është të, hajde! Bam! Gjuja qëndë, gjuja qëndë. Qikëni qëndë, qikëni qëndë, ujqit. O, sa të lizeqë, shikën e sa furt, a, pa isha zotin që ish për sëllëman. Ka ashtu. Ka sa pidu që ta qenë, ta. Uj, që përse pi thonë për qenë, pa, se rocën e qenëve e kanë gotë, që është. Dë me thonë, shipe, na kena më këthuj, ta është aja kodrë atje nalë, që u konë aja magjia e zezë, aja tymi i zi. A pjo kujtu tymi i zi, shipe. Oh, look, the witch's magic is still covering those scorn poles. Dhe me thonë këtu që ka pos helëm, shqipe nuk pos ka helëm mu. Êshtë pak që nejnë, apo kam qef është njerë me shku, se kum pos gjithë mund qef me shku, pa ajtë thuj që majtë se përshka ecë, se përshka ecë, edhe e kom lonë. Ta shërmi tash qa ka këtu. Mos më thuj që s'ka kur gjonë, mos jem të shku vesh për palidhe. Se si jem konë asë një herë që një, si jem konë, unë e di fërt mirë. A jem konë. Prit.
cu ea, mă, știu. Pse është kështu jeta. Pse është kështu jeta. Komenu se ka naj qest. Po qesti nuk ish, po për të kthej kapet ku je kon. Po lidhka. Që aton shqipe thoi që më ne s'ku më shku kur, po mire pas na pas, asu pas kan dos kur, kur me shku. Ku me morbe që si XP ja ma shumë, vishtë në pak se mdo ko që tu të qita goals ku po shkryun. A një toj po shqipe, na jep 3000 XP ja, kur të kthejnë atin alt. Këtu na jep 3000 për me shku të aj. Këtu, okej, okay. Mirë. XP-ja që i pëbon shumë ka dalë të kje doja, për shak se mos me t'lon t'y skill-a shumë, adin? Për e që ato? Ajde, ikum djallë, se s'kemi vakt këtu me prit. O, qeni ku ka përpore. Qen? Uk? Aaaa, gjuja qen të tu! Gjuja qen të tu, qashtu? Arrrr! Qashtu? A, uj që të djallit tem jenë mantë furtë, si ju që jeni. Ku më kjumë të atërë në ta? Apo dëni me bukë sa mi u rëjek. O, djallë gjuj më ka pak? Bravo. Kjumë kënë të mytë po shëtë, që ka e në bomër sa të këshi? A i në toj vrejtë qipe se ma të fort jenë bomë këta... Përshpa, a kena pas me qësi me shkua, po? Në është ta mujna me qësi me shkua atina. A, purni me aje gruja që në ka thonë, që atina, drejte me qësi që. A mos sa ka dal po shkoj ka kjo mërë vlo. Jo ka dal bal mirë po shkojnë, bal shpejt. Bal shpejt o djall jem, o djall. Qa ty porina? Ta ta i ki kujt, pra i gore. Do you think I could carry her now? No. But I said no. Qa po më thot? A, okay. A muj po thot une me bor mamin tash. A din pluhurin e mamit. Për me qua ti nalt, kjupi thot jo. Po së ta jap ty pluhurin se ti e... Qa që jet dhe me... Po mene i... Dbjen posh, kush me shku me mora ti posh, shir? Dhe me thonë shqipe më tha djale a bën me morune. A din kinëse që erdhëm gati atë të kodra. Qa atë të kodra atë nga. So who do you think carved the face in the mountain? Qa e shqipe ku është ty mi zi që ju ku më thonë. Qa e shqipe ty mi i zi. Qa është black magic. Right. Apo black breath. Well there's the black breath again. Qa e shqipe. Qyrën e tash që shë hejk shqipe këtonë. Qa. Qyrën e tash shqipe. Aaaa, të përduka... Përduka me mojtë në durë këto, wow. Wow, sa furë, te, shikëni shqipe, pak këto në s'ka posë shansë me ndëry. Qyre pasha zote, në paska ditë aje gruja shqipe. Në paska ditë se që është puna këto. Para me në shqipe me bomek që të sanën kjo ndurë me njerë vdes për këti timit. Sa është të mi keq, nuk është të mi jo, nuk është të mi ma gjithë ziz. Që e kanë qita ta për mos me mujtë na me shku këtu nalt. Nuk e di kush e ka qitë, po besej... Nuk e di se kam i din. Besej që e vetë është korruptu kjo veni këtu, nuk e di. Pi loj loj magjiave që bohën të kjo veni këtu. Onshtë të dalë pi që tu nalt, onshtë të dalë pi një kokë. E po qëtë për jungëve. Qe, u hek. Qe? Pi që aty nalë, shqipe, pi unëve qitke, pi hunëve. Mirë, vesh pak tashka, oke, që ne i kena me kësui që aty. Interesant kjo djale që shpo më kësen shpin mu pi atje, para me na. A i kratos e për nëjë që do të, para se me kësuj do të me ypë në shpinë këto, pas taj me kësuj, po këtë djali nuk i di, shumë interesant, a kjo i kam su senet. Others said the Giants used to visit the Midgard Mountains before they disappeared. Disappeared? Yeah, I guess they just up and left one day. No one knows why. Perhaps they returned to their home. Tjernheim? Maybe. I wonder if the face in the mountain was a tribute to some important giant. Që më rrijem shqipet e kryt, e që ati që kena i... Oh! A kjo? Qa më këtë? Apet duhet edhe këtu. Fryma e zesë, shqipe. Black breath. Aaaa, pi që tu koka tu dollë, ha? A bërë me ditë ku shumë tu e qitë që tonë. A bërë me ditë, mësë më thuj që është nëjë farë bosë i gëmallë këtu. That ended. The match is the one on the door to Jotunheim into your temple.
giants did come here. Okay. Wow, çati jam to po diçka. Çati jam to po diçka, inshallah s'është na var buzi. Ja, s'është bos ky. Është kaprall shipe, vesh pak. Ha, çapo shtu. What does it say? No yoked beast, nor fearful thrall, nor rooted tree, doth know my call. Hmm. Mos duhet. Ah, duhet edhe një kristal që tu me pru. Ah. That was good. E di ku janë kristalat, kristalat. Opa. Oh! Çashtu. Is that sap in a cave? Weird. Nuk pe thën që të senë, nuk e di pse s'pe thën, vesh pak. Që tu s'pas ka rrugë qysh me dal shipe. Okej, okay, vesh pak. Ah, çe, çon shkyn sen. Sna, okej, okay, hexilver. Na vë ni kristalis. Vesh pak, mos do të çeto me sill më rreth çe mos. Ah, pi bashkoj ka këta senat, shikane. E çka ndodh? Nothing. Kur gjon po thot s'po ndodh. Aha, vesh pak, vesh pak, vesh pak. Gjuj? Aaa, që tash? U bon me drit, dhe me thonë edhe që tu dut një kristal mu kon për mu kalla dhe kje me drit. Që? Dhe me thonë na duhet edhe një kristal ka una tjetër për mu mush edhe aja me drit. Po ku me gjithë kristal? Mos është që tu mrena? Jo. Dikun du t'me pas, vish du t'pak me këshur venin, shi pëse na shta e kena dikun e se na to e dit. Shpak mës dhët? Jo. What? What? Djal, mës din na i gjon babas? Aha, mës dhët me ik pi këtë? Ah, po wejken edhe drita të nalën. Së po bojka. Që tu du t'me pas, 100% që tu du t'me pas. O, vetëm pak, mos du t'ky djali jem mi gjuj që sojt ku që s'mëre. Jo. Vetëm pak. Mo po më thot. Oh, how do you think that got up there? Edhe pse shipe edhe të videoja e kalu me jem bon që shtu budo. I njejti sen shipe është të videoja e kalu me e këm pas mi kry. Që shbë është të ma lu i që shtu gjithë morën. Ta është ka mu bon di shka. Is it the answer? Freedom. Sure, that works. Liri po thot, është përgjigja, po e vërtet është. Go ahead. Sure. Ah, ky duhet mu përgjigj shipe në përgjithësi, duhet mu përgjigj ky çka po shkruan, duhet se ky pe dike çat gjuh, çe kaprolli i hapi syt. Ha. Ah, çe. Your giants need to test us further. Çe. Për me mujt me yp që tu nal, çe, a thash. Ajo për me mujt me çe. Out there cook. There's a crystal in that turtle. Should I light it? Yes, ah, helps, right? Drit, për me bo drit. Oh, çfar të arre ku ka këtu. Shumë e rësirë ku ka këtu pojsh. These passages seem too small for giants. Why do you laugh? Oh, you're serious. I'm always serious. I forget. I always said you never took an interest in history. Giants are just a race, like elves and Ultrafolk. It doesn't mean they're big. What are the worlds of it? Okay, in that case, giant also means big. There's only one. Ah, shtriga! O, oh, bre, pse be gjithmon du t'mu balafaqu me që si loj krijesat shumë e urej, a? Që pse e urej, që, që, qyre? Që pë që që shkish, mas mu kesh oj... Shtrik! Gjuja qenë? Gjuja qenë? Gjuja qenë, qyres? Vega,
Duja dhe pak qyve që shmi. Ua mas mu kaj. Qashtu. Mirë. Kësë është kur gjonë që aja shqipa janë është veshë si lej puzzle si gjëgjës për me mëjtë me të marrë diçka ekstra. Ky kristali që është. O, oh, që qaj buna? A për që ato në kurka? Wow. Ta shenë bërë shqipe pak ma të fort, pasha zëtë, një në to i po. Janë bërë tash... Janë bërë tash pak ma të fort. Ajde, ro push. Ma mirë për njëve. Okej, okay, s'po një pa e mytë që aton. A e mytë, omëre? A lo se kena... E zëtë të vraftë, ku tjetë të flitë, ha. Okay. 2700 XP janë ka dhonë, a përshë? Ka njerë që i peponep, ku gja shumë XP janë. Vesh pak e kam edhe një skill që du të me marrë une, po... O, oh, qëfar të tëri, para me në muqu që ta këtë. Qërej. Kuku, i, para me në me në dollë në esen që të ne... Tell me what you see. Oh. Well, they look like men, not giants. Correct. They use seeking treasure. See the traps? Oh yeah. Lucky for us, they set them all off. Be grateful these stay dead. Këtu shqipe paskani që ta njerës po tha që paskani me vjetë thesar, adin edhe paskani vdik. Pi kur të dhe. Okej. Okay. The statue! We made it across! Qe statuja? Ah, kena dal pion në stjetër, shikane ku e nga kona atin fillim. Qa po shkruun? Read it. Sir. Oh. This is Durafur. Durafur. One of the four stags of the World Tree. He's supposed to watch the entrance to Jotunheim while the giants sleep. Think he's still there? I do not know. Që ky shqipe ku ka një statu që po thot pikëshyrë ka ata... Qa po ma gjunë flokën bëdoj? Ha? Vesh pa shqipe se do është ati shka parës me bote që ta skillat jo ba që kjesë më pëlqej këti shka që kjem do këtë jo kjesë është e mirë. Pse bre që ta që kjem pëlqen. Që kjem është e mirë. Ta një këti e të rash. Me ma që ty pët okay. Kjo është. Oh, okay. Vesh pa ku kona edhe një tjetër që vrapoj edhe. Jo, jo, është një tjetër që vrapoj. Edhe bam, që që kja. Pra që tonë që bekon pas fjallin. A ko tjetër shka? Okay. Mirë edhe kjo sonë shte kjeqë. Okay, i s'pe bërë. Kalla që tonë djali jem se s'pësha baba se jem qërruhe. Oh. O, mytën gati mëre. Pasha zotin. Gjoja mëre qend. A ka na energji mëre ma jep njëse. Shpak se janë dy vene, një është... We find a way up. Qyre mëre që tu ka diçka pos... Dhe shpak. Qa ka be këtë? Unë e disit që tu mëre në është një qest... Nese, okej, okay, nese. Wow,
the highest peak in the realms. Think mom knew this of the Giant's Mountain? No. Që ta Giants, shipe që përmend këtë djali, quhen ata të mëdhajt, i bjerë Giants. It's a name, I think. Kush janë ata të mëdhajt, janë dikush që u konë, jo zot, po të mëdhaj, bë janë konë shumë njerës të mëdhaj, shme thonë, sta, si zot në gati, ama, shme thonë, bë. A onë që tu qisti që e poshë parës? Jo. No wit, though. Nuk i ti konë. No use to us. The Bifrost lights our way. Vesh pak, mos mu i be me bo upgrade këtë... Që kja po më duhet upgrade me bo, po... Se shumë pak po më rimbush energji shipe. A dhe në është rëzik shipe se ta shenë bo matë fort, këta e një toj po, sa po me ikin energji, edhe s'po mytën shpejt. Që që pare me nëni bu sa sa të fort jenë. Opa! A, që to shipe... Që to shipe... What is all this? Where are we? A mine. And if this claw reaches the summit, our goal is near. A për shetë, qatë e nalt është kodra, shipe po thotë. Mazit ta kalem qatë e nalt është kodra, ku është, ku kena me shurna. Vetëm që këtu shipe tash është shumë rëzikë, se qënë e qatë do të me bo, shumë sene ko këtu. Pra me mujtë me shtinë funksion këtë farë... Vesh të asha apo punën, mas pari. I think I see how this works. The claw's on one side. And if we get this unstuck... Oh no! I think the rope stuck under that rock. That was careless. Yes, sir. Sorry, sir. M'fal, pi thot, se bo një gabim, shipe. A një toj po, shipe, që ati është në zonë litari. Shikane? Aaaa, pëshe. O, dullën mi safirë. O, juve, s'pë di qa ju kaf. Ta është bom, Spartan Rage, ju ne ju kalze qefin, ju ne mërë. Qyre, be që qajnë bo sa të fort. Oke. E s'më rrë, vesh dry posht. Veta pak, na shipe duhet me ikë që të sen nën për me liru litarin. Shikane, këtë djali i pa të fajet kretë shipe, a përshet që në boni, po thotë. Êshtë pak që tu duhet këtë djallin me që nalë për me maqet kjo zingjirin. Po se di pëse s'po maqet shenë për me jup kjo djallin që tu, a pëshe. Vesëm pak se kjo që në ka bon, a pëshe be që në bonë be. Pse be po përzijesh be djallin be, pëse. Vetëm pak tash. Në ka bon shipe një punkt kjeqe. Shumë në ka bon, a që tu në ashtë të dupin, okej. Sepse shipe kjo tha, unë e di tha që është funksionant që kjallë, kër e kapi për me provu që aje ndodhë, adin? Kua, mërë brojkin këtë, ku je mërë ti, qa po banë? A kena najsen? Të kjo? Najsen? Jo, kur gjo, a qao, s'kam pare njerë, qao. Shina erën tjetër, ku të bëj pare pak. A, paska, që këtu paska për me një mrena? Vetëm pak. Vetëm pak se duhet me pas nëj... Ta shë ku pëna qënë që kjo ven? Qëfar vend, qëfar shpel? Ah, me ka prun të një qëst, oke. Edhe të një sen e bord pësha që aty. Që kja qa është, ajo, energi. Oke, fullu mu shumë. Ta me tha kërkun s'na prun, ja? Oke, djali mu në qëtu me një shipe. Ah, që djali i një që aty. E une mu i... Që ta me shtyn që shtë. Edhe njerë futja. Edhe njerë futja. Ta është edhe vesh vëra po! Ma shpet... O! A, ma theraj pak syni. Mirë. O, o, kanë mu qupi gjumit që ta. Jo, pasha bosa. Ta është. Au, qupi. Ta është. Së qo është mu, jo.
Oh! Gjoja be... Gjoja ujkun! Gjoja ujkun, qashtu! A din sa t'kshi që ata që për gjuj... Qashtu? Oh, qa është ky sen mëre? Elefant aq... Oh! Ah, vav, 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 vav. Qur që m'ka dhonë, ej, pasha plët senë m'ka dhonë. A dit me që to senë të sa upgrading kena me bon, shibe. Që to s'ka kur gjo me sa pesha, okej. Ah, mundet me esh që kja, ha? Okej. Pesha, që që to duke dhe. I see that. Da me thëmë po më ishë në mejtë, ha? That's it! O, ma se që dejnë funë, o kratas. O, nalo, stop, stop! Edhe pak! Stop! Stop! Miro. Qese qëto e pash për me ypë në altë. Qëto është një rrugë. Jo, këtu jo. Që ne im do këtë jo... A, që to? A, po, s'po mundet me ecë, më do këtë se ja kanë zonë kja, po? Jo, kjo s'on të prej kur gjonë. Aha. Okej. Kjo e që tu që ka njerë. Kur gjonë i s'pas ka? Vesh me dollë ka una tjetër. Jo, jo, mirë, mirë jena farë. Broken, leave it. Okej. There's something special about them. Ah, për me op dirën, për me mujt me kalu pja nej. Okej, mirë. Mirë. Thash do të piqitum me shku. Ma, shpejt. A përshin shqipe që nga bon një djallushi. Nga ka bon tën këtë pun. To e pat nga punën mirë me shku nalt. Ky e kapja ato dhe e prishe, vesh. A mun është pak drit me bon? Qashtu, se s'po shë baba se jem qërru e mun këtë pleshni. Qfa pleshni me alo saj furt është kërë sikur. Se di që i për kome kajt këtë plakët këtë për me një shasë plakët. Shuni, shuni, shuni. Arrane, arrane qka thash. Vetëm pak stop. Se ko ka dhe një rrug për nalt me vipë qëto, vësh pak qëto. Qa ka këtu se. Pesej që ka qëtu di... Aj, qes, yes. Sa po gëzohem kur po shet që si qist. Ajde naj... Oh, që? Falcon's Dive. Qa unë kje Falcon's Dive? Ah, për me qit... Për me qit qip e kjo dialoshi im, me qit kësi shqiponje. A mo ma mirë pjallot qend qip, e se qend pak ma të fort jenë. Shikane damage, këta ma pak për bëjnë, qend pjallot ma mirë vëlla. Vesh pak, mos më imi bo qend upgrade. Jo, për mi ba upgrade nga vim 13.000 kuku. Nga është ta mujna me shqit, pro që ato me shqiponje. A, që ku, pas kanë zonë guri shqipe, që, që tonë du të me i këpi rrugës, që. Ka, gjotë këtë gurë pe kop. O, kratës, hepa, bëbre. Ka, o. Rekë, rekë këtë gurë. Make the rope wheel work now. Might give us the way to the top. Çe, tash i pe funksionon kjo litori, a peshë. Tash mund na me ik, a peshë çan çan na ka bë djaloshi. Çe tash i pe do të më gjet na rrugën çysh me shku përpjet. Doko që do të na ket poshtë me shdryp tash më duket. Ajo me çit zinxhirin, çashtu. Tash më duket na direkt mund na me shku atje nalt, po vetëm tash do të më shku me sill çat senën. Oh! Sam ka Ej, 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 pro, që të vlo se... Ok, ajtë, së sotës... A, kjo ku ka tjetër mërë i kaltër... Oh! Vetëm pak... Vetëm pak, ta që ja kalëzoj me ki... Yeah.
Oh, myti gati. O, djall. Ok, tash na kajt vesh ky. A pe kujtuan shipe që në konë njoni me flak, kë ku ka me okol, a pe kujtuat? Qa t'je pusht? Qoqa nga ka dhon shipe? Nga ka dhon diçka? Back to the wheel. Nga ka dhon një fuqi, hajde ta shem qa është. Që kjo shumë pëlqen. A din shipe sa shumë më pëlqen që kjo, pasha zotin. Kena të në equip another run, take a world caldon is active. Okay. A din sa e fort në shikja bre, pasha zotin. Dhe me thonë shipe prej tokës lëshën okull. Edhe jenë kësi cupa tokële që këtë njerëzit për para i shkatrana, shirë. Shumë është e furt. A mos për muj njerë me marë se për du të me prit disat më mushet aja. Dhe me thonë është në cooldown, adin. E, apëshesh edhe ti të shkana. Frozen Flame, për me e bo upgrade sa kicën. Yes, a i sa senët shipe. A i sa senët, yes. Jo, Kratos, është të pushtë. Vesh pak, na shipe pro tash mui na mja bon qasoj që une thash porës. Da me thon që tu, endrojna e qismi që ton për të uke. Jo, këtë jetën që keke. Jo, brësila kje be. A jo, kjo është e kje tjetra, që tu është. Amo du të me prit disa të bot cooldown shipe, që edhe pak du të me prit, vesh pak prit një shipe. Vesh pak. Nja, dy e gjys, u bon. E, tash mui na mja bon. Qa shipe? Qa që kjo është shumë e fort, e qism që ton. Edhe ja bojna upgrade, me njerë ja bojna. Level 2 e kena bon që ton, on shumë e fort shipe. Këtë jetra është normal që silat. Këtë jetra po menej. Okej, okay, mirë. Në regull jemi shipe, vesh t'ja u kalzaj se qysh doko shipe. A din sa e fuqish ma oj shipe, a din qa i boj njerëzve me këto. Mirë, atë shipe në tash përshkojna. Edhe po e sil me qatë sena që djali e me ka nisë për me sil e sun ka mujt me që di në vend. T'ja lushi keq. Ti alo është e pes. Ajde tash ta shojmë qa pëndoll. Që tash po punon a jesenja, që? Që? Tash na duhet mu kop të litori. Shpak. Mos duhet që tu me vendos. Aaa, e bo na okull. Hëh. Tash nuk kec kje senja. Aaa, tash pe di. E në to e po shqipe këta si dhom, adin kështu, për me mujt me kop që tom duke, që? Për edhe na me ujpë këtu nalt, apu, a? Unë termenu se na du të mu kop me dorë aty, për jo, në mesë se sënë mojnë ashtë. Okej, okay, ide shumë e mirë, shqipe. Po me nej... Na duhet shqipe me shku të qajë kodra. Mirë, e... Vesh pak. Jo, mos këto, ujpë nalt. Ta është na ypëm nalt, e kopi sa kicën, unë e si ta kopi sa kicën dur, i që të pjetë e esenja dhe shkajmë për pjetë. Here we go! Ajde, ajde! Shkuëm shive të kodra! Do you think this goes all the way to the top? We will see soon enough. Ta shojmë deku për na qëna, për na qëtë jash kësoj. Something feels strange up there. Për do këtë shumë e që diqë me diqë. Do not concern yourself with what might be. Focus on what is. And be vigilant. Yes, sir. Edhe pak që më rrinë. Not the top, but we're closer. Aji, alo, s'kemi më rrinë, nalta më gati, po thot. Shikane, gati e na për më rrinë. Wait, that one's not broken. Qo është kemë? There's a note. A giant's prayer. Është një shkrim, po thot. Lutjet e giantve. Guide them home. Boy. Wait. I think I know how it works.
Qyre më që shpedi kë këtë gjuën aty ne. Shikane mëre pasha zotë e kërë, shumë i menë që të ko ka dali babes. Watch. Dhe me thonjë një shqipe lutje që i kanë bua ta Giants, që i kanë bua zotë nga me. Qështu, loj është. Shikane shqipe sami. What did you write? I asked them to watch over mother. Çka shkruajte për atë Kratos? Çka u lutë? I tha u luta tha për me marrit mamën atë. Çe ka vdek. Come boy. It is a long way up. Ai të djali ku mosh një rrugë shumë e gjatë deri atë nal po thot. Unë të mendoj se më rrim kodër, ama çe jam to e pa, çu ku është atë nal po shihet pak po na duhet një herë me dal pitë çtu po është ku jena. Stay back. O, oh, flakat, do të me pas kujdes se na shkrin këta valla. The tunnel boy. Hajde. Got it. Be careful. Oh, tre kurkën shtu. Dwarves must have carved these tunnels around the giant's tracks. Oh, sam tuti. A, pi që aty kjoj po inkin t'jallja? Oh, not for me anyway. E shpak mos më ka nërë skills, a jo, 2700, ok. Oh, qa u bo mëre, qa... Oh, come on! That is not helping. Ok. See you on the other side. Qështu do të me jetës? Qështu du t'me ec? Sko ka shumë fështirë qëta? Be ready! Ishpa, qka u bo mëre? A, o që njerës ku poska? Po m'le më ratë edhe ti edhe këta! Po m'le më rati ratë se jem zërë me këtë flokaj. Okej. Okay. Qëtu mëjna më mëshef. Qyre be, ua vlo. Po lebe vlo ti. Vete pak, tash ku qkan flokat të tjevën e marrë qatë senen edhe i sili, ajde. Ma shpet. Qashtu, tash super. Mirë, tash edhe qestin gjellashtu me hop ose po. A, në ka dhëmë diqka, powder, focus. Okej, okay, dhe bërë me po qa është. 17% cooldownin po marrit. Ama minus 10% vitality. Shira be, pa ta up 1% stale, a. Ama besa që është ma e mirë që keshi, besa është rar, këta jenë common. Ok, pe marëm qëtëm pra. Unë e kam qështu, e bëj qështu. Ok, qa me bon. Qa me bon, tja qesëm edhe naj vitality 4%, ose polishit Crest of Cunning. Jo, po pja qesëm qëto. Qështu. Ta shumë e më stakar dhe këtu dishka shqipe. Mësh pak. Këtu stakar dishka tjetë më duket. Jo po, po s'kemi dishka të fort. Këtu dishka 1% Roniki, kur gjo iqë. Ok, kur gjo. Kur gjo, është kur gjo, s'kem qa bëjmë ta shqipe. Duhet mu pajtu e me qata që na jepen. Another mining room. May not be as long a way up as we thought. Hop! That did it! Aha, e pas ka ranu që kja që ato s'kena jetës për pjetë. Pashin sër ko ka konë kja? Or not. Are we still too heavy? Dhe këton du t'me ek. Aja, që kja ku ka për me mojtë rëndësin. Kuku, vëllë, vëllë. Pasha zëtën. Shumë e pas kanë bon mirë, a? Hey, when we get to the summit, how far do you think we'll be able to see? Që jenë ato shku për pjetë që për dhe pak dollëm për iksoj e... Our house? We will see when we get there. Until then. Eyes open. Whoa! Atreus! I'm fine. Just lost my balance for a moment. You know, for someone so strong, you sure worry a lot. It serves me well, and how I keep us alive. I guess. Not a terribly fun way to live, though. Ja, dhe 700 meter ku ka larg një. Oh, qo bo! Ah! O, qa u bo, o, qa u bo, mami më smedit. Qa është, kuku sa i kesh që kjo, ja? E pastruhëm shqipe nga mbeturinat.
Që apet njën do këta. O, u kop dikun. Që epe ku ka kopat. Që aty atje posht. Që ti qend. Që aja. Që ashtu. How was that for fun? Vesh pak se është kop dikun në kesen, ja pështë që ku është kop, që kane, është kop në mur. We are stuck. Doat me shtyn pak me kom. Okej. Ta është apet po shkam për pjet, apet kom u kop dikun, 100% kjo. How much farther do we have to go? I do not know. Think we'll get attacked again? Definitely. Oh boy. Yes. Now be ready. Qa pet jen të ardha. A dini mu nalju na jer? Apo nuk dini? Qa ton dhe peshë? Dhe s'pi o tham. Ma shëm. Oh, mos bërë dhe ti. Oh, gjuja qenë, për. Shure, be. Shure, be. Hajde tash për mi i këmi, hajde tash, ku i një ju tjerë? Ja, petu është kap këtu. A thash, pa u kap edhe njerë komu... Jo, besbese ma që kapat. Edhe 500 meter kena dhe me thonë lartësi. Edhe 500 meter pa dalë edhe njerë... O, më shkuen energjiat, më shkani. Që do rini se u më vyni për ma vërë, u më vyni për ma vërë. Se për momentin jem full, su pjo barë. It would seem... Bese që më rinjem gati, ha? Që jem të e po dritën që për delë pi borës. Po me ne pi dritës dritës. What then? What comes next? Nothing comes next. We go home. That's it? The adventure is over? For now. But we will have much to do. You were right earlier, on the boat after cutting down the last tree. You said it felt like something had changed. And it has. And our home is no longer safe. But it will be again. And we must continue your training. Okay. Shikani shipe kjo djali pi thot babës çka ndodh pasi t'ja çem nonës atij nall. Kjo pi thot baba, sa niç kthena në shtëpi. Kjo djali pi thot pse as kena mom me kryna një aventurë çështë të knoq, mu knoqan baba pi thot ju. Çështu po duket po thot. Nothing's gonna stop us. Oh! Calm yourself, boy. And stay behind me. Oh my god. Mos bre, mos bre. Oh! Oh, gjatë këtë energji e paska. Ai dori të boha, kush e mytë mërton këtë sen. O vlo ky! Oh!
Shumë koka i keq, bre. Po qit ka rrym pi gojas. Ah, që kjoj pi prisha qyre, ej. Që kjoj njeri shipe koka me rrym, po mene njeri, sash po... Qatasenet e kuqe shipe peprish... Po mene, qatasenet e kuqe kur po bashkoj kan me rrymon... Piprish kan, dhe me thonë rryma e verdh, që e pat qaj dragoni e pat nguj, rryma e verdh. Që kje që po bën? That looks like a root of the Yggdrasil tree. Huh? Shatter crystals, you can destroy those trap obstacles by commanding shatter crystals with electric energy, okay. Që ta që i kom dur shipe... Po mu isha mi gjujt tash për mi prish këtu. Dhe me thonë kur po bashkoj ka me rrymë në kje që shtu kuka. I can't believe we fought a dragon. I was aiming for his eyes, but I kept losing my footing. Do you think this is their home? Did they move in after the giants left? Or are they why the giants left? Boy, the air grows thin here. No more questions. Breathe. Oh, yes. I see. Okej, okay, qështu kuka kje për me qitë rrugën, a? Besaj na kena shumë vene, qështu mi qitë me këtë... Oh, kështu ro, push! Kushon të bërtit, mërë? Do you hear that? Sounds like someone's screaming. Dikush është të bërtit, po thot. A, dulëm jashtë, ma në funë, o, zëtë shëqyrë, mo. What? It's Sindri. Oh, ku ka Sindri, aje femna, aje shtriga. A munesh me myt, po thot që dragonin. I can distract him. Okej, okay, a munesh me myt. What are you doing? We have to help him. Break right. Find an angle. Wait for my mark. Thank you. Okay. Oh my god. Djali tha unë tha pe mashtrej tha me shigjeta tha tipi ane na gjuj tha. Au, gjallë kjo dragon, shika në mëre. Okay. Edhe energji s'kam shumë. Kështu që kuku për mu. Kuku me bo me t'kafshu. Me bo me t'kafshu me këtë gu... Ja ka shkoq guën. Ah, no. Mos, be. Vetëm pak, se më do këtë pedi qëka du të me bo. Du të me marrë që ta topat. Oh, mas. Vesh pak, duhet mi marrë që ta topat edhe mi a gjyët në goj. Vesh pak. Mas, be. Shumë be koka. Po ma gjyën kristallin për dorës. Që, i kërsiti një nguj. I kërsiti një nguj.
Ha! O, e ndroj venin. Pasha zotin boss shumë i fort e kuka bre. Vesh pak. Duhet mja gjujt kur ta op gojen me sa e dyne. Si ta op gojen. O, pra qështu. Qështu po m'gren, po m'thith. Hape gojen sa pa ta hapi gojen. Ha! Më rapi durës kjo, pak si pët bëndi shka. Aaaa, po duhet të thajt mare me godit. Te Koko, vlog. Çfar dor, ej. Koko, që qysh po kafshan bëjnë. Na. Qura pa? Po ku une që aty të dosh me morë kjo po... Vetëm pak se njerë duhet lukët shtu me sulmu. A besoni shipe shumë është i fort, jene to e po, a? Jene to e po, shipe që ekstrem shumë është... Tash, to ajde edhe një atash. Qe? Wow, mas be. E s'ma ma shpit. Ajde. Oh. Këmaj, hec të dragoj, hec të dragoj, hec. Këpo mik të batakoj në uren, ha? Që kjo i vogli me të mytë po. Oh, mas, këta me unë ngërdjonin. E kam një plan po thot. E kam një plan po thot. E pe di cilin plan shipe. Kratosi. A pe duhet që tu mja bo. Kjura pe qështu qës. Huku vlo. Kjura. Pinga traj që deku përshka ju në kjuvesh pe e këtë durën. Huku e njone qësh po kapshan. Kjera beci po, pe nga trej kur pja bën qashtu. A, qërë.
Ajde, bën ja pet qashtu. O, që më me rrim Coca-Cola, mëre. Ajde, edhe një njerë, edhe kjo e pat, mom. Puna këti. Edhe njerë, shibe. Edhe e pat, puna këti. Ajde, qite, qite. Qite, qite, dhe bata, kvaj, mom. Qite. Qite se pata, kvaj, nonën e ma shorët. Tash gjalli jem! Juhu! Bravo boy! Bema qaton! Qashtu? Qashtu ngullja! Dragon Chanit! Edhe tjetrën! Shtinja! Wow, e qatë këtë dragane ku mytë, o zëtë. Wow, we actually did it. Qka më ishë mëri kja? And you! But nobody's killed a dragon for hundreds of years. Kërkush ka mujtë po thot me mytë këtë dragane për shumë mijëra vite. For me. Qysh e ke bon këton po thot? You are mistaken. The dragon was simply in our path, nothing more. You deny it all you want, but you saved me. And that deserves compensation. Ti po thot, në ke shpëtu mu, po thot unë kam të dhon ty diçka. Straighter than Heimdall and perfectly weighted. Mi ka dhon doksi, domethën për shigjetën. Okay. Hold on. Not that. Have you seen my brother again? Yeah. He said you lost your talent. Oh, and that I'm selfish. No. I'm sure that I value a weapon's look, no, over its purpose, that I'm pretentious, no, and uptight, fussy. I know what he thinks, but he can't hurt me any. Burn that. I do not have time for this. No. Wait. I have a better idea. What? I just need a tooth from that dragon. Muj po thot vetëm po më vy një dhëm i qati dragojt, muj me të bodi shka, një dhëm. What? Qa dënë me kryu mëre me ton? Me shko me amor një, për që mërë gjatë tha dhëm, shikën e qive. Kuku qa i kon bo dragojt i. Një dhëm, me amor. Watch where you grab that, never mind. So unclean. Oh, so unclean. Oh, the smell. Dokat jem tu e di qa pëtën me bon shipe, se dragoj u kon me rrym dragoj. Qit ke rrym. E mdokut kjo mos pëtën me ma bon mu nëjsen me rrym. Këti djali te mos pëtën me a bon shigjet atë me rrym. Yeah, I am not touching that. Just hold it out. Po të rishtan me prejk për gërditat kjo pish dë senit i. Huh, e tash? Now, run that along the string of the sun. Që e dita, bënja djoli tënë të po dhët të shigjeta. Just humor me. E dita, shqipe, që po dhënë që ato mja bo, që më mirë ke menje, tani i ka shigjetat me rrim kjo. Your bow. E kom dita, ma ka mor menje. Two passes should do it. Gently, now. You have quite shock, apëshe. Dhe me thonë shigjetat shokit që janë me rrim normal, që. Wow, pale sa të fuqishme, edhe besej na dun për qëta gjelë për qëta të fuqët aty nëllë. Shikane. Që, e di isha se me shpërqeto me ma o brugën që. Me shpak, o mërë që se muj nga me blejt dishka të aj. Edhe po muj isha mi andru shigjeta djale, shikane, po muj isha mi abot 4 ta edhe qësi. We win because we are determined. Vesh tak shoj shipe. Muj me bon. Po muj isha me bon sakicën upgrade, ajde. Sure. It feels good to be strong. You know? Yes. Këtë djali tem mja bojnë kërës dhe në dëmën e me të në... Okej. 10,000, mërë këtë djali ma të shtrejnë të se të mija të senet i s'po kuptojnë, pse? What did we miss? Oh, edhe që to upgrade me bon gjithë shu shipe, shikane. That's a good
Ton gjatë qysh. Kjo është për qistin, ha? Okej. Talismoni kërë shë shënsh. Okej, mirë. Atër, të qisti. Skena dishka me shit në isen. Okej, kje që to mujna me shit. Këtu skena më të kërqa, më mirë, vish pak. Ta shkojna të armuri. Edhe më duket u konë për qesta, po? Këtë, vish pak, qistit, po? Edhe... që kjo është për që tonë ma e mirë. Të me thonë qesit vishja pas ka marrë kjo. Apo? A, vishja pas ka marrë. Oke, mirë. Ciao, ciao. Kalo mirë. Të me thonë shipe najna të shkua pet e kodra ta është djetë kjo sen. Që që se kom prit që na del kjo dragoj, kom arru kret. Pa shazu shumë. Unë e menuva shipe se kom e mytë që aty a kene pote qaj ashensore. E shumë lojëm konë, ekstrema. O menova se ka me mytë, po dyqysh ja dolim, shqipe. Dyqysh ja bom edhe e fituam. A, po njët dishka këtu nëtë, a! Kyre ini në trup. O, që më që... Qa ki... Që më që shpjurim bushet energjia? Pjurin bushet energjia, e! Që e pos ka pos këtë senën, doko që të insekti në trupe, që ato një ka asi. Vëshpa, kjo djallit është duhet mi gjujt që ty në seneve, apo? Vëshpa, që ty në të kuqve, duhet mi gjujt. Vëshpa, pëqenina. Ka saj furt kuka, a? A, më zdo të në me kop, me dur këto, vëshpa. That crystal! I shot it once, but it's glowing again. Vetëm pak. Mos duhet une... Unë s'më kuptej, po e... E ka godita mo, qaja qati nalt, mos kodha jarë nëjse nalt? Une e di që muj me kop me dorë që të senën, po s'pe kop, mos duhet me ullë. Me ullë duhet e përshet. Duhet me kontrolu ka pak venin, që? Që? Keep it up! Watch out, Fowler! Mirë. Atë ripëm naltë. Kjure be. O, gjuj që ati nalë se ja kojt anonën. Shumë të kshi që ta pinalë të qa për gjuj në. Vesh pak, tu tash duhet me marë qasi senë. Qyku pa lutën këta. Pa, ku keni mu lutë? Pa, ju i një matë kshi të botas marë. Pa, qëfar të lutë me ju marë? O, lutje të juja! Pasha zotin shumë bëjën bo! Shumë bëj forë që kjoj me qëton. Okej, kena marrë dishka. Qe, kena marrë, qek si senë ku ka. Ta është mujna një që atje me gjyët. Ta një bira e senja. E kena edhe një që të nalë, pësune muja ato me kopë shqipe. Duhet nga me shku që jene të pusht. Edhe që to që kem të dosh parës me bon ishka. A, s'po ka rrug të a? Another one here. Çako këto?
A, ne qenë bërqin për qatë draguin, ajo, skoka. Okej, koka diçka për ata Giants, shqipe, për ata të mdojt. Në kallon XP-ja mirë. Vesh pak, që shmojna në natash me dola nina. Të me thona ja, ro, për nuk ro bashkë të mën, ha? Mos mojna që tu me ru. Aaaa, dhe qashtu për mojsh, ha? Vesh pak, ta marrë një shqipe piqetu, aden, se nashta më vynat e natë e më zvinë të pusht, apet, aden. Qe, qe, qe. Qe, arushe, qe shqipe, fullish për njës. Homo? Jo. Okej, okay, që tonë nashtë të dut uren. A, me ka uren me ngrinë për pjetë, okej. Okay. Qishtë? Nashtë ta ka dishka t'i nalt. Dishka po? O, edhe qest. XP-ja pak në kallon 27. Majmun, e majmun. Po, ku po qënë zotja ty, mërë. Se ti më kush po qëtin t'i këtu mërë për. Se mërë vla po ish me flit në për qista. Pa aty ka sen e ti atë blefsh me mërë. Ta i kisha dit që dolin që si qilpsira p'i këtu vala. O, që qëm ka dhonë se? Që qëm ka dhonë se? Jo vala, ku ka mirë me do që asin njerës p'i që aty. Qas për tjep kënë? A vish për që aton ku mi atja? Ta marë një p'i qëtu, po pëse s'pe mërë se? A, pas ka ero që e ku m'gju i tëne. Edhe sa kina me mrimër e të kodra, pasha zotis se kom pritë se që ka që shumë kome në dojsh për... Shqyr mo! Shqyr mo! The Summit! Huhu! Pasha zotin shqipe që ta kom pritë adin pikur mërë. Your quiver. Strap broke when we fought the dragon. It's alright. Pe mot, ishi pe mrinja mo këto. Qyre bora, ishi pe si shushsaj fort bora, ha? Shome fort bora. Shi... Ah, shi... Shi gjit, qa bëda me bo me to? Mos pëtën edhe këto? Quiver will slow your draw. Pain we endure. Faulty weaponry we do not. This will do for now. Qa i ka bo? Good. A, janë rej që këtë sena që nuk i rejke mirë, adin, se ka në gadalsojke. Janë rej që shme thonë baba. He, baba, që shto shqipe, baba. Shikane shqipe qëfar grafik, vetëm shikane ku kina o shqipe, në kodër, ku nga kanë thonë. Shikane shqipe qëfar grafik ko, shikane. Shikane shqipe të minja që... Që ati shqipe kina posna me shku, ka qaja rruga, dhe me thonë. Që ati është kodra, që ani dika. Në fakt, që shtu po thuët, ashtë se di unë sigurët. Kështu që shqipe... Qa u bo, o, oh, vetëm pak, vetëm pak! Po dhe një murej që ata, ajde, pra mos t'ja u prishi qefin, hajde, vlozët e li. Ajde. Dhe se bjerë pushtaj. Ku po mbrush, heke, heke mërë! Heke mërë se djoll ju rënë krejt dhe ju. Alo, po s'ka njerëz, ha? Shikane be qëfar grafik, pasha zote. Vetëm shikane shqipe. Nuk mundet mua rrug kje grafika. Okej. Qa tje? Që është të abajon e ty. Looks like we got him off. Shto që shqipe, une ju kisha thonë. Se do është aporës shqipe me nolle me që kaqë këtë epizod. Do është aporës me nolle, po e po që merdhen që ata njerëzit e së në nolle adin video në të e ordë njerëzit.
Shqe shqipe që të nalt kena me shku na. Që ka që ka që në fundi kësoj epizod e shqipin. Qo se përdo një epizod në tjetër. Normal e din ju shqipe. Mytne me like, mytne me komente. Kret me komentu shqipe. Kret me komentu. Mas arre në qash me moda me bo subscribe. Në qo se shqipe, on shtju për që kjo loja shumë edhe përdo një normal me vazhdo. E dini që atot me bo mytne, mytne shumë like me bo. Shumë komente edhe e vazhdo nga që tuku kena bit. Kështu që ju rritë zotë ju dhash pasu i falem të shqipe. Dhe gjithmonit e një miru pafshim. Dhe shqemi shumë shpejt të video të rrallë shqivin. Miru pafshim.